Shqipnia feston kështu fitoren e Kupës së Shqipërisë pasi ka mundur në finale Tiranën 2-0. Trofeu i Kupës i është dorëzuar skuadrës Shkodrane nga presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili ka qenë i pranishëm në stadiumin e qytetit Elbasanit Rushdi Bizhuta. Fati ndeshjes është vendosur në pjesën e parë nga golat e Gilman Ligës dhe Xhevair Sukajt. Kjo është e gjashta herë që Vllaznia fiton Kupën e Shqipërisë. Hera e fundit ishte në vitin 1987. Kupa e Shqipërisë është trofeu i dytë që Vllaznia fiton në drejtimin e trajnerit malazez Dervisha Gjiosmanovic. Në vitin 2002 Vllaznia fitoi kampionatin shqiptar. Tashmë kjo skuadër ka siguruar pjesëmarrjen në eliminatorët e Kupës UEFA, duke justifikuar kështu të gjithë sezonin e si vjetshëm.